Të punësuarit në administratën publike të cilët kanë marë paga duke qëndruar në shtëpi, së shpeti do të nisin punën. Sekretariati për zbatimin e marveshjes së ohrit dhe Ministria Administratës kanë bërë një plan që brenda 2 muajve, prej 1600 në punësve, 958 prej tyre ti sistemojnë në për institucionet publike. Ministri Damjan Manqevski tha se sistemimi të tjereve do të bëhet në periudhën e ardhshme. Si pas ti, sistemimi do të bëhet si pas kriterëve të arsimimit për vojës dhe vendbanimeve të tyre, me qëllim që të jenë kompetent në punën e tyre dhe të punojnë me afër adresës ku jetojnë. Kjo është faza e parë, por do të ketë edhe faza të dytë, sepse institucioneve do të nevojitet kohë për të organizuar. Nuk ekziston asnjë ngarkesë buxhetore, këta njerëz deri më tani janë paguar nga mjetet e buxhetit, prej tashmë nuk do të paguhen nga sekretariati për zbatimin e marrëveshjes së ohrit, por nga institucionet shtetërore në të cilat do të sistemohen. Rreth 1600 persona do të sistemohen, por në periudhën e ardhshme do të shpërndahen edhe njerëzit e tjerë. Nga sekretariati për zbatimin e marrëveshjes së ohrit thonë se nëse ata nuk e pranojnë ofertën për vendet e reja të punës, do të bartën në listën e transfereve të Ministria Administratës, ku atje do të kenë shansin e fundit që të përzgjedhen nga institucionet publike. Në këtë, në thirjen për këtë bashkëpunim, e kam mënyrë objektive që të reflektojnë administratorët, të pranojnë të bëjmë kontratat, për arsye se pastaj ka dhe masa tjera të cilat do të merren, sepse do të hartohet një transfer list dhe do të jepet një mundësi e dytë atyre pastaj për sistematizim, dhe nëse eventualisht edhe këta nuk e pranojnë eventualisht, deri tani nuk kemi pas raste të tilla, deklarata të tilla nga ana administratorëve, atëherë me siguri që do të merren masa për pasë si do të jetë ardhmja e atyre në punë. Nga 1600 në punë si shtetëror të cilët kanë marrë paga duke qëndruar në shtëpi, 958 prej tyre do të fillojnë me punë për institucionet përkatëse publike. Këto punësime janë bërë në periudhën 2008-2015 përmes sekretariatit të marrëveshjes së ohrit dhe përveç shqiptarëve, ju takojnë edhe etniteteve tjera më të vogla në Maqedoni.